edhe pse ka njohur një përhapje të gjerë në vendin tonë, sëmundja e dermatozës nudolare nuk ka shfaqur deri më tani asnjëherë as problematik në Shkodër sa i përket pikave të thërtoreve. Ky është konkluzioni i inspektimeve të AKU-s, e cila në bashkëpunim me drejtoritë e tjera ka ndërhyrë për të mos lejuar prerjen e baktive të infektuara me këtë sëmundje. Problematike, sipas inspektorit Hamdi Mloja, mbeten vetëm zonat jashtë këtyre sektorëve të mbrojtur ku mund të ketë ndonjë shkelje të ligjit. Monitorimin e përditshëm nëpërmes kombinimit me inspektorët, me veterinarët e bashkisë dhe veterinarët që janë non-stop në thërtoret prince. Nuk kemi asnjë rast të konstatuar, do të thonë, në thërtoret që kontrollojmë ne dhe që marrin në kontrollin e shërbimit veterinar edhe të bashkive edhe të AKU-s, njëkohësisht edhe të drejtorisë bujqësisë. Sëmundja e gjedhit ka prekur disa zona në vendin tonë të cilat kanë shfaqur raste problematike, ndërkohë që Ministria e Bujqësisë ka bllokuar importin e kafshëve të gjalla dhe mishit nga disa vende të Ballkanit. Paralelisht po kryhet vaksinimi i baktive, ku pas zonave malore tashmë fushata është përqendruar në zonat e ulta.